Prej në ditës që shtruar në spital, gjendja shëndetësore ish kryeministrit Fatos Nano nuk po një përmirësim. Për t'i lehtësuar frymarrjen, Report TV mëson se këtë të premte, bluzat e bardha të spitalit privat kanë ndërhyrë duke i bërë një hapje kirurgjikale në treke që po e ndihmon në furnizimin me oksigjen, por nga cila sëmundje vuan ish kryeministri. Burime nga spitali than për Report TV se Fatos Nanos i është rikthyer një problem kronik respirator që në gjuhën mjekësore njihet SPOK. SPOK-u është shkurtimi i sëmundjes pulmonare obstruktive kronike, që është një sëmundje, siç e thotë edhe emri, kronike e mushkrive, e cila shkaktohet nga thithja e tymrave të kryesisht duhanit, pra elementet kimik që ka duhani dhe elementet tjerë që ndodhen në tymin e duhanit, një duhanpirje kryesisht të zgjatur nga njerëzit. Faktorët të tjerë janë edhe ndotja atmosferike dhe elementet e dëmshëm të saj, gjithashtu ka edhe faktor gjenetik. Pa mjaftueshmëria me oksigjen, si në rastin e ish kryeministrit Fatos Nano, është një komplikim që sëmundja sjell. Përdorimi i pompës inhalatori ndihmon këta persona që të kenë më shumë mundësi të ndihen më mirë, bëjnë një jetë më të shëndetshme, pra do t'i ndihmojë ata që kjo lodhja që ju shkaktohet dhe vështirësia e frymarrjes që ju shkaktohet kur bëjnë aktivitete edhe të vogla fizike të jetë më e gjatë, pra ata të lodhen më vonë. Por çfarë simptomash ka SPOK tek i sëmuri? Ta sëmur, që kryesisht janë sëmur mbi 50 vjeç, por nuk përjashtohet që të fillojnë edhe në mosha më të reja, janë të sëmur të cilët vuajnë nga gëlbaza e shtuar, nga inflamacioni kronik i rrugëve të ajrit, janë persona që mund të kenë temperatura të shpeshta, i kalojnë virozat më ashpër se njerëzit e tjerë, kanë vështirësi në frymarrje, kryesisht edhe në lëvizje shumë të shkurtra, pra me 100 metro, me 200 metro kanë vështirësi në gjitjen e shkallëve, në eforte fizike pra. Mjeku pneumolog Arben Tanka në një intervistë për Report TV shpjegon se deri ku mund të arrijnë komplikacionet në trupin e një pacienti të prekur nga kjo sëmundje kronike, që sipas statistikave të OBSH-s, SPOK cilësohet si shkaktar i 1/3 të vdekjeve në botë. Se një trup i pa oksigjenuar fillon pastaj të komplikohet edhe me situata që prekin organet e tjera, siç mund të jenë një zemër, e cila sipas mekanizmave që ndërlidhin mushkrinë me zemrën, fillon të dobësohet edhe zemra, ndërkohë që imuniteti i tyre dhe inflamacioni kronik që është në mushkëri mund të bëjë që të mbivendosen infeksionet të tjera që quhen pneumoni në mushkëri. Është një sëmundje që nuk mund të pretendojmë që shërohet në asnjë vend të botës. Lideri historik socialist vion të jetë në reanimacion, ndërsa pranti janë më të afërmit e zemrës. Në orët e vështira të luftës për jetën, lideri historik i socialistëve Fatos Nano u nderua me medaljen e mirënjohjes publike nga kryeministri Rama.